Korea e Veriut nuk ka hequr dorë nga armët, jo vetëm nga ato bërthamore, por tashmë vendi komunist ka testuar me sukses një armë të teknologjisë së lartë. Vetë kreu i Pjenjanit Kim Jong-un ka inspektuar testimin, megjithatë ende nuk është specifikuar saktësisht se për çfarë arme bëhet fjalë. Mediat e vendit komunist raportuan se shefi i Pjenjanit nuk ka testuar një armë bërthamore apo raketë balistike, por një sistem mbrojtës së territorit, që përmirëson fuqinë ushtarake të Koreasë. Prania e Kim Jong-un në një event të tillë është e para që pas takimit me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku dy liderët rënë dakord për denuklearizimin e gadishullit korean. Nga ana tjetër, mediat amerikane pak kohë më parë raportuan se Korea e Veriut vazhdon programin e saj bërthamor. Testimi i armës së teknologjisë së lartë vjen vetëm disa orë pasi zëvendës presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Mike Pence, bëri të ditur se Trump po planifikon të takojë udhëheqësin e Koresë së Veriut Kim Jong-un në vitin 2019. Në agjendë do të jetë një plan konkret mbi përpjekjet e Pjenjanit për denuklearizimin e vendit.